Përshëndetje, miqtë të nderuar të emisionit Provita dhe mirë se u gjejmë domethënë edhe me këtë emision. Në kuadër të këtij emisioni ne do ju informojmë pak më përsa afërmi rreth procesit ose rrjedhës së procesit të vaksinimit masiv, për cilin e dini se ka filluar tashmë pothuajse një javë, në ndërkohë ekipi i Provitës ishte domethënë edhe në mesin e personave të cilët kanë filluar në mënyrë masovike të vaksinohen ose të marrin pse jo edhe dozën e dytë, por në ndërkohë ne në studio, domethënë kemi edhe mjek i cili më gjerësisht do na elaboron gjendjen me vaksinimin në vend, por nga këndvështrimi i mjekut familjar. Pra, ku është roli i mjekut familjar gjatë procesit të vaksinimit, nga se shumë kush prej nesh ka dilema të ndryshme se vallë duhet vetë paraqitemi në terminin e Ministrisë së Shëndetësisë përmes mjekut tam, pastaj kemi persona të moshuar, persona me aftësi të kufizuara e kështu me radhë, por për gjitha këto ne gjatë këtij emisioni do mundohemi që të u japim informacione më të detajzuara. Pra në studio kemi të nderuarin doktor Behar Kamberin. Doktor Behar, mirë se erdhe në Provita. Faleminderit që edhe në këtë kohë, domethënë me shumë punë që keni, pastaj edini se edhe jemi në muajin e shenjtë të Ramazanit, megjithatë domethënë ju po gjeni kohë dhe jeni këtu për shikuesit e Provitës. Edhe një herë mirë se u gjeta. Është gjithmonë kënaqësi, pa marrë parasysh se jemi kohë pandemia po në muajin e Ramazanit. Gjithmonë jemi të hapur dhe jemi në themi në favor të informatave që do të jenë të dobishme për të gjithë popullatën dhe të gjithë pacientët. Që nga fillimi i pandemisë, fillimisht do me thënë, jemi drejtuar të mjeku familjar, por në ndërkohë tashmë një vit e ca muaj, akoma mjeku am është ai që për çdo problem shëndetësor ne fillimisht paraqitemi tek ju. Pastaj se si ju do na përcjellni e kështu me radhë, do me thënë, varet krejt nga gjendja e personit i cili do me thënë do preket me virusin korona, po nga ana tjetër, mjeku am ka luajtur rol në shumë aspekte tjera, sepse din edhe vetë se ishte i kufizuar, do me thënë, edhe kontakti me mjekët, pastaj kishin probleme me për pacientët me smundje kronike, të cilët gjithashtu nuk kishin mundësi të shkonin në për konsulta specialistike, qofte mjekësia sekundare apo terciale, nëse nuk është rast urgent. Si është gjendja tani, ose si do i kishit filluar ju emisionin shikuar nga këtë vështrimi i një mjeku familjar, dhe shërbimet mjekësore që pastaj më vonë të ndalimi drejt për drejt tek procesi vaksinimit. Po kështu, gjatë pandemisë, ne dim se diku në muajin e dytë, më saksisht me datë 26 të muajit të dytë, është dokumentuar rasti i parë me COVID-19 në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe prej atëherë disi puna e mjeku tam në mënyrë, themi, pak nështë të imponuar, ndryshoj. Ne dim se në shtetin ton, sistemi tek mjeku am nuk është në termine, gjithësisht dhe më thënë pacienti shkon pa u lajmëruar në mënyrë spontane, gjë që e bëri më të vështirë për ta ne për ta organizuar dhe për ta ruajtur interesin dhe shëndetin e pacientëve. Çka dua të them me këtë? Ishim të detyruar që kontaktet fizike t'i shmangim, sa është e mundur, sepse tek mjeku am vinë edhe pacientë të cilët nuk janë të sëmur, gjithsesi përveç kontrollave mjekësore, mjeku am kryen edhe shërbime sikur që janë shënimi apo përshkrimi i terapisë kronike, udhëzimi domethënë në mjekësinë sekondare apo terciare për kontrolla të rregullta apo për problematika temi më të rënda, bën dhe evidencën e pushimeve mjekësore, bën dhe evidencën e marrjes së ndihmave nga personi i tretë apo marrjen e mjeteve ortopedike, domethënë për pacient me diagnoza të caktuara. Kështu që është një laramani e shërbimeve e cila kryhet tek mjeku am. Dhe ne për të kryer si mjeku am për çdo send do të jetë aty dhe është duhet jeni apo jo, deshëm apo s'deshëm, domethënë juve po i bie kjo. Do të kisha thënë më tepër se të gjitha punët deponohen tek mjeku am, domethënë të gjitha udhëzimet, fletëlëshimet, terapitë kronike apo themi edhe shërbimet të cilët nuk kanë të bëjnë direkt me kontrollat mjekësore, të gjitha këta shkojnë përmes mjekut familjar apo mjekut am. Dhe ne tani për ta mbrojtur apo për të ikur rrezikut të grupimit të pacientëve panevojshëm, themi, në atë aspekt që
ka pacient të cilët kanë ardhur vetëm të shëmarin terapinë kronike, nëse në anën tjetër pret pacient i cili është me simptoma të një sëmundje ngjitse, ndërto edhe koronavirusit. Që do të thotë rrezikohet edhe njëri edhe tjetri. Rrezikohen që të dytë. Dhe ne ishim të detyruar që përveç prezencës fizike në ordinancat tona, të hapim dhe linja telefonike për pacientët të cilët mund të kryen shërbime pa qenë prezent në ordinancë. Gjë që u lehtësua për pacientët shumë, sepse me një telefonat ai ishte në kontakt me mjekun nam për konsulta, ishte në kontakt për kryerjen e shërbimeve sikur që janë terapitë kronike, për një apo më tepër muaj, ndoshta për uzime, për check-up kontrola në laboratori, si dhe evidencat, themi, përmes mjekut am që shkonin deri te komisioni për vazhdimin e pushimeve mjekësore. Për shkak se çdo pushim mjekësor i cili zgjat mbi 15 ditë normalisht me rekomandimin e specialistëve apo të konziliumit mjekësor, duhet që në fund, domethënë pacienti, flasim në para pandemisë, duhet të shkojë në komision dhe komisioni për pushimet mjekësore të vlerësojë dhe të caktojë se deri në cilën ditë ai pacient ka drejtë të rinë në pushim mjekësor. Për shkak të pandemisë, erdhi rregulla që pacientët mos të shkojnë me prani fizike, por i gjithë dokumentacioni, duke nisur nga mendimi i mjekut am, mendimi i specialistit apo i konziliumit, të gjitha këta përmes formës elektronike, e-mailëve në formë të skenuar, të dërgohen tek komisioni dhe pastaj përgjigja e cila kthehet, më thon kthehet prapë te mjeku am dhe mjeku am duhet përsëri ta kontaktoj pacientin. Kështu që me këtë, përveç linjës telefonike direkte me pacientët, neve na u hap apo na u ngarkua temi edhe një detyrë që të bëjmë përcjelljen e dokumentacionit deri tek komisionet, udhëheqjen e pushimeve mjekësore, e cila nuk është e lehtë as pak sepse mjafton. Plus një lëshim i vogël apo një lëshim i vogël, domethënë mund ta kushtoj dikënd edhe në pasojat më dha që janë vendi i punës. Jashtë ta flasim kontrollave të cilët i kishim dhe e treta ishte që edhe komisionet themi për për marrjen e ndihmës nga personi i tretë, edhe kjo domethënë u bën në formë elektronike, në një farë mënyrë u vështirësua se duheshte që ne të uzojmë pacientët në specialistin, domethënë për katës, për diagnozën që ne kishte ai, ishte shumë e rëndë të gjehe domethënë termin. Këtu një falënderim posaçëm edhe kolegëve në fund nga institucionet sekondare dhe terciare, të cilët kanë pranuar pacient edhe pa termin për të dhënë mendimin e vazhdimit të po të njëjtës së drejtë të pacientit. Mi po nga ana tjetër hasëm në vështirësi për shkak se nuk ka shumë termine të lira për të saktuar, domethënë gjithë dokumentacionit të cilin e kompleton pacienti tek mjeku am dhe te specialisti, duhet që në fund përsëri përmes mjekut tan, domethënë të saktohet termini për në komisionin për katës, dhe aty domethënë kemi ngjecë sepse nuk ka shumë termine të lira. Kemi pyetur, jemi interesuar dhe jemi ankuar, por nuk kemi marrë një përgjigje. Si po ja dalin tani me këto probleme, dhe me thënë, të radhja në ta personat të cilet kanë arritur të i bëjnë gjitha këto në mënyrë elektronike dhe përmes mjeku ta? Për fat të keqë, ne mundohemi ata të jarësujetojmë duke dhe një vërtetim për diagnozën e cila, të cilën e ka vetë pacienti, dhe për të njëjtën, dhe me thëmë, njapim vërtetim se nuk ka termine momentale. Pacientët thonë që ndihme e tyre është ndërprerë dhe pritet më thonë të caktohet termini dhe për ta marrë përsëri të drejtën për të fituar ato shumë, themi atë shumë parash, të cilët në vërtet pacientëve edhe u takon. Kështu që jemi në një stand-by me terminet dhe ende nuk e kemi të qartë pse është deficiti i këtyre termineve. Një problem tjetër, doktor, është edhe caktimi termineve në tek specialisti qoftë sekondar, qoftë edhe terciar, apo jo edhe në për spitali, nga se shumë njek, po edhe aq më tepër edhe pacientët akohan se nuk kanë qasje, do me thënë, nga se edin edhe ju se deri tani spaku, kemi funksionuar në kushtet jashtëzakonshme edhe ato me orar të reduktuar, do me thënë, edhe kjo është një problem në vete. Si po ja bëni ju si mjek familjarë, edhe pse nëse marim parasysh faktisë, ndoshta në ordinancën e juaj kemi cash mjek, do me thënë, jeni 5 apo 6 mjek, dhe ndoshta 24 orë mund të themi janë të mbuluar pacientët, ta i mështë të projnë 24 orë, por me gjitha deri në orët e vona, keni qasje tek pacientët. Si po ja bëni, keni vështirësia, po jo se
mund ndodh gjë që e kemi vërejt, tash besoj se edhe ju, se mjeku am në caktën termin tek ORL, të themi, tek specialisti, qoftë në poliklinikat e ndryshme, qoftë në klinika terciale, po atje nuk ka termin. Ose nga ana tjetër, ju kërkoni termin, por terminet zakonisht janë të zanuna. Nga ana tjetër, nëse shkojmë në një ordinancë ose në një poliklinikë, shohim se nuk ka rëmuj aty. Nga ana tjetër, ju nuk keni qasjen e termin. Si do e kishit shpjeguar këtë? Ku është faj? Tani, unë nuk dhja do të kisha lënë faj, shkaku se jemi në një gjendje pandemie. Por kjo është e vërtet, e keni edhe ju këtë është e vërtet, informacion, që do me thonë, ju nuk keni qasje të terminim për një kontrol të internisti, do me thonë. Po, mi gjithat, tani... Nga nga tjetër, po, shkojmë të një poliklinik, të cilja do një shifni se nuk karë mur. Po, edhe ne jemi mjek, dhe nuk do të thotë që pse jemi mjek, jemi të mbrojtu nga vetë virusi. Fatkecisht, kemi shumë mjek të cilet u infektuan, të cilet kishin pasoja, dhe të disa prej tyre fatkecisht edhe i humbën. Këtu është problemi i parë se në një periudhë kur mjeku është pozitiv, ai është në izolim. Me shka kemi dhe më thënë një reduktim të kuadrove në instancat themi më të larta, duke mos e anashkaluar dhe mjekësim primare këtu. Nga ana tjetër, të gjitha rastet të cilët ishin urgjente, janë uzuar dhe nuk janë këthyrë, dhe më thënë nuk janë refuzuar nga mjekësia sekundare dhe terciare. Që në fillim, dhe më thënë, ne kishim prej Ministrisë së Shëndetësisë urdhën që të gjitha rastet të cilët mund të presin, mjeku anë, dhe më thënë, ata ti menagjoj, ti trajtoj dhe ti ndjek. Rastet të cilët me vërtet kërkohesh të mendim edhe nga mjekët specialist apo subspecialist, ata janë udhëzuar, aty ku nuk ka pasur termin, më thënë, është insistuar nga mjeku anë, dhe është pranuar dhe është kryer, dhe më thënë, shërbimi i ati pacientit, qoftë edhe nëse ka qenë nevojë për hospitalizim, edhe pse nuk ka qenë COVID pacient. Është bë e rand, sepse para pandemisë kishim më tepër mundësi për të kërkuar mendime të dyta nga specialist të degeve përkase. Bile, kishim mundësi edhe zgjedhim specialistin, apo jo, ose zgjidhja e pacientit është se duam në poliklinik, duam në një spital të përgjithshëm. Shumë e vërtet. Mi, po tani kemi në, sidomos në spitalet, kemi edhe zonat e kuqe, më thënë ku janë COVID qendra, aty ka mjek të caktuar, themi të cilët mjekojnë, mbajnë kujdestari dhe normalisht ja ato e kanë mungesën e tyre, më thënë, në temin në terminet apo në kontrolat e rëndomta me pacient. Atër, si do i kishit qetësuar pacientët që të kemi durim edhe një ku më mërmendja të shkurë, sepse gjitha paralajmërimet thonë se vera do jetë, do me thonë, edhe në një mënyrë fundi i pandemis, nëse jo 100%, me gjitha do marim frimë më lehtë. Dhe të gjithë shpresojnë. Do me thonë, si të veprojmë ne, deri sa presim konsultimet e specialisti, është e vërtet që kemi smundje të cilat ndoshta nuk janë shumë urgjente, po me gjithat, nëse nuk marim diagnostikim të hershëm, terapi të nevojshme, me ku ato mund përketsohen, për shembull. Nëse kemi një infekcion i cili nuk bën shumë problem, por nëse shkojnë 3-4 muaj, 5 muaj, 1 vit, besoj se do shkakton probleme tjera. Unë thamë, prapë këtu është roli i mjeku, tamë është roli kyç. Pacientit duhet së pari të ketë besimin e plot tek mjeku i vetë, dhe për gjitha shqetësimet e cilët i ka, i pari dhe më thënë që konsultohet është mjeku anë. Mjeku anë me bën vlerësimin dhe temi në një farë mënyre prognozimin me aqë mundësi sa ka, me aqë mundësi të cilët i lejohan të bëj analiza, dhe vendosë se pacientit duhet të qëndroj në trajtim shtëpiak, në mbikëfyret e mjeku të tamë, qofta e me prezencë fizike, apo përmes konsultave në rast keqësimi, dhe me dëvërtet në qovë se mjeku anë shef rezikun për ndo një përkecim, pa marë parasysht, a është e se mundje me COVID apo jo, atëherë mjeku am udhëzon në instancat më të larta, dhe këtu, dhe më thëmë, pacientët duhet të bëjnë durim, si ku që edhe ne bëjnë durim. Dhe sa mund, dhe më thëmë, plotësisht i besojnë mjeku tam, se mjeku am e ka në ndikqyrje, se për ne, pacientët, dhe më thëmë, një dhimbje një gjoksme njerë, paralajmëron se kemi ndo një pneumonia, apo ndo një sulmë, e kështu me radhë, me thonë, për ne gjithë shka është urgjente, doktor, por ju nëse ju thejme, nëse me shikni për shemull të zëmë vetën, atër do thoni si vdje kritë është regu me ju, po ndoshta ju kokdhimi në time nuk e vërejni, dhe në këtë drejtim, do me thonë, këtu duhet tjetë, këtu duhet tjetë ajo temi sinceriteti në mes mjekut dhe pacientit. Edhe o arrit kështë sinceritet?
edhe ky besim gjatë kësaj periudhe. Në përqindje të madhe mund të them po, dhe pse ka raste të cilët janë vështirë për t'u menaxhuar, për t'u bindur dhe për t'u udhëzuar, domethënë për trajtim të më të tjeshëm. Nëse një pacient, domethënë, shkon tek mjeku, ai duhet ta tregojë gjendjen e tij, domethënë reale, qoftë simptomat të cilat i ndjen, qoftë shenjat të cilat mjeku i shef. Zakonisht u paraqit një frikë e madhe për të shkuar në mjek tek popullata. Arsyet ishin të ndryshme, por unë them, nuk është se kjo smundje ka prekur vetëm neve, Maqedoninës, popullin apo shtetin tonë, po ka prekur të gjithë botën. Tani, mënyra se si infektohemi e kemi të njoftun të gjithë, janë edhe shenjat temi apo rekomandime se si duhet ne të mbrohemi, edhe pse është pak e rëndë të mbrohemi edhe kur duhet të paraqitemi tek mjeku, i kemi të njëjtat tashmë shenjat. Edhe kur duhet paraqitemi tek mjeku, megjithatë, nëse ju shkoni tek mjeku dhe kërkoni mendimin e mjekut, domethënë duhet asaj të bindeni, duhet të tregoni atë çka ndjeni, nuk duhet të fshihet, domethënë asnjë simptom, nuk duhet të fshihet, domethënë asnjë person tjetër, nëse se zakonisht ne pyesim edhe një anketë pak familjare, themi ka dikush tjetër në shtëpi, sepse ajo neve na udhëzon se çka të veprojmë ande dhe të vendosim diagnozën, apo të vendosim, dhe më thënë, se pacienti ka rezik dhe të udhëzohet, dhe më thënë, më ande. Ose është suspekt, dhe më thënë, është i dyshen për COVID, dhe dini edhe ju si të veproni ku të drejtoni dhe deri kur të mbani në trajtim shtëpiak. Në fillim ishte shumë e rëndë, sepse u paraqit një frikë, thash, pasojat e cilët i linte COVID-i, apo ato përfundimet fatale, dhe më thënë, dha një frikë të madhe tek pacientët, por unë them që mjeku e bën më të mirën të mundshme, është diçka e re edhe për neve, mundohemi me gjitha forcat që të trajtojmë pacientët cilët janë COVID pozitiv, por edhe së mundi tjera. Dhe u fitua një përshtypje sikur askush nuk donë të shkojë në spital, sepse rikthimi nga spitali ishte shumë i rëndë. Fatkeqësisht dhe fatmirësisht mund të them, me shumë pacient të cilët kemi pasur mirë kuptim, me cilët kemi pasur një bashkëpunim të mirë dhe që me kohë të ndëgjuan dhe shkuan në për spitale, flasim për rastet të cilët ishin me rezik të lartë, apo rastet të komplikuara dhe të cilët me kohë shkuan në spitale, mund të them se një përqindje e madhe, më thënë, sot janë shëndoshe mirë. Problem kishim me pacientet të cilët refuzonin trajtimet, refuzonin kontrolat edhe refuzonin hospitalizimet dhe mundoheshin me mënyrat e tjera, të cilët tani e shofim se kanë edhe pasoja pas COVID-it, por edhe një numër i tyre edhe kanë mbaruar, dhe më thënë, me vdekje, fatkeqësisht. Ajo të cilën unë e rekomandoj tek pacientët dhe detyra e mjekut tam që ta bindni për shemë, sa t'i shpjegoni, po apo keni ko realisht, doktor, që të flisni me pacientët. Gjithë ne kemi mjek familjar, ndoshta ju nuk jeni mjeku im familjar, por ndodhë që ndoshta thjesht për një konsult edhe unë paraqitem të kjo, dhe si cili mundet e kap telefoni shumë letë, mandje edhe raportet e analiza u ja dërgon në mjeku tam, e kështu me radhë. Unë dhe kisha përshkruajtur punën time, më thënë, një ditë në ordinancë, po. Dhe në ditë e ime fillon me punën në ambulant, me pacientët cilët normalisht askush nuk vjen tek mjeku am pa pasur dhe një hal, janë gjithmon prezenca fizike dhe kontrolet cilët i bëjmë në ordinancë, në të njëtën kohë telefonatat të cilët duhet të organizojmë për konsultat, i cekëm edhe më parë, në thënë administratën të cilët ne u theqim, terapijat, të mshënimi terapisë kronike, udhëzimit e pacientave, pushimet mjekësore, kërkimi terminive për ndihmat shtes të cilat mund ato t'i marin, dhe pas mbarimit të orarit të punës, puna prap nuk mbaron. Shkaku se ka pacientët cilat mund t'kem përkecim gjatë natës, të cilat konsultojnë mjekun, tani harova të përmend se tek mjeku am, thënë, edhe një obligimi cilë u shtua të gjithë pacientët të cilët janë COVID, jo, ta që janë COVID pozitiv dhe janë në trajtim shtëpiak, duhet të ndjek në trajtimin. Mjeku am duhet, më thënë, që gjë në ditë, apo të paktën 2-3 herë në javë, ti kërkoj ato të bëjë një konsult, mundet edhe 2 herë në ditë, në varësisht nga simptomatologjia e pacientëve, s'pa kënë fjedhimi të ashtë të po, për të cilën ne majmë evidencë, për 10 ditë izolim, 14 ditë izolim, apo 21 ditë izolim, që fëse pacientat janë me simptome, dhe po të njëtët... Kërkojnë tjeshtë kjo është tjeshtë 3 maskës edhe
nuk ka problem. Temperaturës në studio pra, se jemi të vaksinuar që të ditën. Do të thënë, detyra e mjekut am edhe pas mbarimit të orarit të punës, përsëri do të thënë vazhdonte që pa. Me anë të telefonatave, do të thënë neti të jemi në kontakt me pacientët. Doktor, përderisa mendoni se sa do pak e sqaruar një ditë pune në ordinancën e mjekëve gjatë familjar gjatë pandemisë, mund të shkojmë tani me çështjen e vaksinave, po pasi të dëgjojmë dhe të shohim, domethënë se çfarë mjekët ose mjekun që e intervistuam në sallën Boris Trajkovski ku po bëhet vaksinimi masiv i qytetarëve, edhe pse intervista ishte më e gjatë, por ja që kishim problem diçka me incizim me zërimin, kështu që e shkëputëm një pjesë. Shofim se çfarë thot ai rreth interesimit të qytetarëve për të vaksinuar dhe për vaksinat, por besoj se duhet pak me më vëmendje të dëgjojmë sepse zëri nuk do jetë aq edhe ndoshta i kuftueshëm, por nuk mund ta disi pa e lëshuar në etër edhe mendimin e tij. Regji, shkojmë me intervistën. Se la vaksin e ka efektin e një, në fond mirë për krijuar imunitet ndaj COVID-19. Ashtu që pa më parësisht se në cilën vaksin ju vjen rradha popullatës, do të thonë është mirë që ta marrin. Por saktë nuk ka asnjë vaksin ndonjë kundër efekt apo ndonjë efekt anësor më të rëndësishëm se tjetër. Do të thonë të gjitha vaksinat do të kanë efekte anësore të ngjashme, siç e dimë, do të thonë gjithë popullatë. Nuk kemi dhimbje të rrahur, nuk kemi nuk temperaturë ditën e parë deri ditën e dytë, ashtu që ato simptome të cilat paraqiten pas vaksinimit janë gati të gjitha vaksinat. Ashtu që nuk ka diçka dallim se cila është më e mirë apo më e keqe. Vaksinat janë gati të gjitha me efektin e njëjtë. Nuk kemi pasur asnjë rast, është normale, domethënë kemi raste ku kemi frikë prej injektimit, ato si fobi i vi ajo po. Normal, ato raste nuk janë me simptome të veta, domethënë kalojnë lehtë dhe kemi këtu dhomën e ndihmës kohë, të cilën futen në dhomën e ndihmës kohë, trajtohen dhe për disa për një kohë të shkurt vetëm se lirohen, për shkak se pak e thon edhe biseda psiqike pak e liron njerin dhe në ato momente ku ka përkrahje shëndetësore vetëm se e heqë dhe trigë. Derisa gjithë flasin për rëndësin, sidomos mjekët e vaksinimit dhe privilegjet, ne vendosëm që bashk me ne në këtë emision të flasim edhe me një infermiere me cilën do flasim për mënyrën e aplikimit edhe për atë fobi të aq përmendur nga shumica se dhem vaksinimi, dhe nuk dhem, kemi trem, nuk kemi trem, dhe ju jeni aty fillimisht për t'i qetësuar, duhet t'i buzëqeshni se cilit personi cili vjen edhe vaksinohet. Si do i kishit përshkruar ju këtë proces të vaksinimit? Të dhe drejtën kur hyn janë friksu, janë do të thonë prej asaj që kanë po në televizion dështë edhe prej jashtë, ako ma shumë Amerikanë përse që shkoj, edhe janë gëfasun se sa nuk dhëmë, edhe mendoj që mirësesht janë gëfasun, edhe i pritim mirë, me mundohemi, ju ndihmojmë kër janë plesën, ju ndihmojmë që të zvishen, vishen, është që mirë është, edhe ju hona është e mirë edhe diqë. Qëfar krejt duhet dim para se tullemi aty? Që te aletsojmë edhe juve punën, po edhe ju neve, dhe me thënë? Në është të vishën pak në ndë një diqka në ndë një majitë, ose rëpo, të ashtu, ato se kanë, edhe pëse kanë ndë një kësa kostë, marë lek edhe për atë edhe për neve, mës presin, ato jashtë ka presin, ma shkon ma shkon. Po ka raste, për shemëll, kur me të vërtetë, deri sa të ullet një person, deri sa të bindni, t'i flitni më tepër, si reagojnë zakonisht personat që po vaksinohen? Kur e dim se duhet pastaj edhe 20 minuta që ndrojmë këtu për eventualisht mos po ndodhë diqka, po si do e kishit përshkuar ju? Nga të hyrje, kur hynë brenda, nëse është i fiksum, dhe të bim njëherë dhe të qetësojnë vendet, apo se nuk është ajo diqka që dhe dhëmë, për dhe mandeje e vete konstatojnë se nuk dhëmë, as pak, edhe nuk ka reakcion, i falgojmë se nuk ka kontraindikacionet, nuk ka pas rrasë që që vjenë avon, kënë diçka, edhe këtu nuk keme pas rrasë që që kësohet që jende ose, edhe i plojmë pak, nëse ato dikush ka që nuk friksohet, nëse friksohet, atër i mbëmë edhe pas vaksinimit i plojmë pak, ato një 3 minuta, ose unë ju them që në të mendojnë diqka mirë, apo? Aha. Dhe në sa na i vaksinojnë, në të mendojnë se janë dikun
apo në pushime edhe çështë, në mbikëmirë është. Edhe do të ishte edhe përvoja e vend vetëm. Me qenë se jeni motër medicinale, cilat janë ato këshilla të cilat u a ipni për dadhim nga mjekët, eventualisht nëse kemi skuqje, dhimbje në kra, lyerje me acidivorici, si, po, ju dune, po, si. Nëse ato në realitet, edhe pse i pyshin mjekët atje për para, prap të na, kanë në ato, në pyshin edhe ju të regojmë që nëse kanë temperaturë, nëse kanë, pyshin për të kanë të daleron, a nëse kanë skuqje, ose ndryshim dhe një si ajtëne, të krau atërë të ndojmë acidivorici. Ja pra besoj se sa do pak nëse u koncentruat mund të kapni dhe me thënë mendimin e mjekut doktor Mehmedit dhe zonjës infermiere, të cilët thanë se duhet i besojmë vakcinave, nga se gjitha kanë efekt pozitiv dhe jatë njëta, nuk duhet qytetarët të zgjedhin, dhe nga nga tjetër, ajo që do ju pise dhe juve, doktor, vetë fakti kur në thoni që 3-20 minuta, 30 presim, do një reagi, si duket në aspekt psikik, aty është fobia më e madhe. Apo si do e kishit komentuar, jeni vaksinuar edhe duket me dozën e dytë? Si do e kishit kaluar ju shumë letë? Po, po. Pritja që bëhet, më thëmë, pas vaksinimit, bëhet për shkak të sigurisë. Më thëmë, sepse jo vetëm vaksina si vaksim, për dhe gjdoj i lashtë të cilin edhe e kemi përdore, më thëmë, mund dhe t'jap dhe një reakcion të mund shumë, edhe pse janë dokumentuar të nëse vaksinat janë te për të sigurëta, mi pas këmë nuk ka, më thëmë, 100% siguri, dhe është obligim edhe i personilit mjekësor atje, e keni pa dhe vetëm thënë aty ka mjek, ka infermier. Insertet mund të që i gjiruam në të rrë? Janë ekipet të përgatitura, të cilët dhe më thënë jemi të gatshëm, të mëse edhe vaksinimi si vaksinim, po edhe aplikimi i terapive dhe më thënë mund të sjellë ndo një rezik të mundshëm për të zhvilluar ndo një efekt ansor apo dhe një reakcion. Pra ndaj nuk duhet marash me stres ajo, duhet mire si një temi një rend normal, një protokoll normal që pas vaksinimit dhe më thënë ndikun 5-10-15 minuta të bëhet një pritje në salën e vaksinimit dhe pas hajde më thënë mundet edhe të në qofë se normal ndihet mirë pacienti apo i vaksinuarja, atërë të më thënë ta leshoj punktin e vaksinimit. A shkojmë tak tash, doktor, tek dilema më e madhe qytetarëve. Disi, po më duke që edhe pjesa dërmuj se qytetarëve po presin nga mjeku amë që ja caktoj terminin apo e kam përshtypjen unë ashtu, se nga ta që po kontaktoj, për shumë dhe pjesa dërmu se din se duhet të paraqiten, edhe pse gjatë gjithë kozë ne kemi informuar edhe gjithë institucionet kompetente se duhet paraqitimi në termin. Për shpesher kam dëgjuar personat cilët presin nga mjeku am, që mjeku am të atë caktoj terminin. Si ju do e kishit komentuar këtë? Kjo është edhe një dety që ju ngarkua mjeku tam prej gjithë obligimeve tjera. Se këtë derivon nuk e keni pas nëse nuk gabon. Nuk e keni pas. Tani kështu, me leshimin e vaksinave në përdorim, regjistrimi apo tregimi interesit nga në pacientit du të bëhet vetë. Është leshuar në përdorim dhe faqe vakcinacia.mk, ku aty pacientet apo personat të cilët duan të marim vaksinën, paraqiten vullnetarisht, vëndojnë të dhanat e veta, e-mailin apo numrin e telefonit, numrin am, me qka ato të regojnë, regjistrojnë dhe të regojnë interes për vaksinën të cilën duhet të marim. Edhe mje këtë tamë, dhe më thënë këtu, kyqen në ndim të atyre, të cilët themi në një farë mënyre i anketuam personat të cilët duan të marin vaksin, me qka dhe caktuam edhe termine, nësa tash me vaksinimin masiv edhe nga deklarate e Ministrit të Shëndetësis, doktor Venko Filipqi, cili para disa ditash duhet dhe tha se deri me 15 majt të gjithë ata të cilët janë regjistruar, janë paraqitur në webfaqen vaksinacia.mk, të gjithë dhe të marin terminin për vaksinim. Kështu që kishim shumë rastet të cilët refuzonin në vaksinimin, normalisht dilemat të mëdhaja, edhepse unë dua që në mënyrë të bëj një apel se të gjitha këto vaksinat të cilët janë në treg për momentin, janë të sigurta, të ndiri në 1%, tam 100% nuk ka asë një bari cili nuk të japish me 100% siguri, por të gjitha këta kanë kaluar, dhe më thënë, shumë etapa të testimeve dhe në fundë, dhe më thënë, është dhënë edhe dokument për sigurin e tyre dhe për efikasitetin të cilin ata e kanë kundër koronavirusit. Dhe ta kësha marrë thjesht vetëm një shembull, themi pak edhe për populatën, sepse
koronavirusi do të jetë prezent në mesin tonë edhe në vitet e ardhshme, normalisht do të sta me një tempo me një agresivitet themi pak më të ulët dhe normalisht me trupin tonë i cili më vetëm se fillon të formojë imunitet ndaj të njëjtës, por në të ardhmen ne prap do të infektohemi me koronavirusin. Dhe unë do të kisha thënë se ndëgjoj shumë teori themi konspirative, të cilët jo efekte ansore, po jo pasore të cilët i lën vaksina kundër koronavirusit. Unë do të kisha thënë se herët apo vonë të gjithë do të jemi në kontakt me virusin dhe do të kisha pyetur të gjithë, sikur që i pyes në ordinancë pacientët, a do të kishin pas dëshirë që së pari të vinë në kontakt me vaksinën apo me virusin direkt. Te të dyja të ekziston një rezik, mirë po të vaksinë, ai rezik është i dokumentuar se është shumë më i vogël, dhe benefitet e vaksinës janë shumë më të mëdha në krahasim me virusin. Do të thotë nga insertet e pamë se interesimi mund të themi se është i madh tani. Mund tjetë edhe ju atë sa po e presim, shpresoj se do rritet numri i pacientëve të cilët janë të interesuar për të vakcinuar, por duke marrë parasysh faktin se keni një numër të madh pacientëve dhe funksiononi ose punoni në rajonin Hasanbek, Haraqin, kështu me radhë keni shumë pacientë, cili është interesimi i pacientëve të juaj për vaksin? Janë paraqitur? Kërkojnë në këshida nga ju? Këtu kemi disa grupe të pacientëve. Sepse do ju parashtroj këtë pyetje nga se infermieri apo fatkeqësisht nuk patë mundësi të ndjekim për shkak të zërimit të dobët gjithë intervistën, theksoj se shumë pak persona nuk do doja tani të ndalim, dhe me thonë, ose të ndaj grupet e qytetarëve, por me qenë se kjo emision apo jo është për shikue si tanë, më pak pleqë, më të mëshuar shqiptari janë aty. A do të të kjo se ndoshta jemi në rajonet ose në punktet në poliklinika, apo si është? Që të vim të këpyetja sa, dhe me thënë pacientet e juaj që në numër janë të madhë, janë të interesuar dhe janë vaksinuar. Pandaj do të them se këtu do kisha ndarë në tre grupe këta pacientet, pacientet cilët janë shumë të vedishëm. Shumë i rëshkëtuan, tre grupe, unë e disi e zgjerova. Janë shumë të vedishëm dhe kërkojnë vaksinimin dhe para se ishin prezente vaksina. Dhe me ato pacientet në kemi një bashkonim shumë të mirë, me evidencën të cilin unë e mbaj për pacientet e mi, të gjithë të cilët janë vaksinuar, kanë kaluar ose me simptoma shumë të leta, ata janë sikur ethe, një temperaturë, dhimbje kraut, apo një këpucije cila ka zgjatur 2-3 ditë, por me asë një komplikim më të matë, apo me një pasoj fatale. Sikur që i shkon koha dhe në thënë të gjithë bindemi se, apo miret dhe se të gjithë kanë filluar të vaksinohen dhe nuk po kanë efekt ansore, ashtu dita ditës edhe po rritet interesimi për vaksinim. Ne ndjekim edhe statistikat e vaksinimit, të cilët janë të plasuara në veçfaqen e Ministrisë së Shëndetësisë, nuk kemi ende informacione kur dhe a do të vinë edhe vaksinat e tjera, por mendoj se dita ditës numri për vaksinim, interesimi për vaksinim po shtohet dhe uroj që një numër sa më të madhë më thënë të marrin vaksinat, sa më herët të marrin vaksinat, sa më herët në mundësotit që të caktojmë, apo ta mërë të cilit terminin e vetë, sepse unë mendoj se për momentin e vetë një armë, apo i vetë një gurë me cilin mund të ajgjuhem këtë është vaksina. Nuk ka dhe më thënë ilaç tjetër specifik përveç vaksinës në këtë moment, edhe pse normalisht ndoshta në të ardhmen kjo vaksin do të sofistikohet, do të shifën ndoshta leshimet të cilet janë bë pa qëllim dhe do të bëhet edhe vaksina më e mirë, por tani për tani mendoj se arma më e fuqishme për ta parandaluar apo për ta kaluar më lehtë virusin dhe pandemin është vaksinin. Kemi edhe kategori qytetarve të cilit edhe pse kanë pasur termini, nuk di si ndodhë dhe a kanë ndodhë me pacientet e juaj, nuk kanë shkuar sepse ende ndoshta nuk kanë qenë të gatshëm që të vaksinohen. Keni jo ashtu termine që i kanë lëshuar pacientet e juaj? Sidomos janë personat themi pak më të mëshuar të cilët fëmijët apo bashkëshorët apo bashkëshortja ne ka paraqitur dhe në momentin kur ka qenë i gatshëm për ta marrë vaksinën, por në momentin kur i është caktuar termini, më thënë sikur ka hyrë në dilemë dhe ka refuzuar për të njëjtën, janë shumë të pakt, por që janë edhe ato raste, më thënë, prezente. Edhe a keni pyetje ose kërkesa ose reagime nga pacientët se valë cilën vaksin të marim? Tashmë e dim se
kemi vaksinat kineze, ato ruse, AstraZeneca, por ajo nuk u jepet personave s'paku tek ne në moshën 60 vjeqe. Keni edhe pyetje të këtira që, ose si shqaroni ju se për shembull një pacient duhet ta merë këtë, ose unë këtu dhe kisha marrë të drejten... Si, dhe kishit komentuar ju llojin e vaksinave. Unë dhe kisha marrë të drejten edhe luksin për të folë pak për edhe për këtë temë, me qenë se nuk është specializimi im, po jam mjekam, është diçka e re për të gjithë. Specializim për këtë temë, rall kush është? Dhe unë bazojmë, do të bazojmë gjithmonë në atë cilë është edhe e dokumentuar dhe plasuar në veçfaqen e ministrisë. Janë 4 vaksina për momentin në Republikën e Maqedonisë së Veriut, është AstraZeneca, Pfizer BioNTech, Sinopharm dhe Sputnik vaksina. Normalisht interesimi është gjithmonë ajo se cila është më e mirë, cila është më efikase. Unë do të flasë në atë në bas të publikimive dhe testimive të cilët janë bërë pas vaksinimit. AstraZeneca në përdorimin zyrtar të AstraZeneca-s do të vareni se shuan që mund të vaksinohen personat të cilët janë prej 18 vjetë e sipër. Me gjitha të përshka këtë rasteve shumë të pakta të cilët paraqitën disa komplikime, u themi pak u distancua mosha dhe vaksinohen tani personat cilët janë prej moshës 65 vjetë e sipër. AstraZeneca, Pfizer, BioNTech dhe Sputnik vaksinat janë vaksinat cilët përbëhen nga proteinat të virusit, gjithësish proteinat të RNK-zit, apo themi materialit genetik të virusit, e cila dhe më thonë futet në organizmin e njerit përmes vaksinimit, me qka trupi pastaj fillon atë e sulmon, në thënë kjo është proteini cili nuk është i dëmshëm për trupin, këtë duhet të qartësojmë. Nuk po ju ndërprej absolut. Mirë po, pas aplikimit apo pas futjes e proteinës në trup, sistemi imunitar fillon të reagon dhe i të njëtës, të njofë, të programoj të njëtën e trup dhe të formon antitrupat, ku në rast se vjen në kontakt me virusin, i cili është i dëmshëm, apo të themi helmues, trupi do të ketë antitrupa të gatshëm, me cilë do të sulmoj atë, edhe në qovë se infektohemi të mirë, në qovë se trupi e humbat barjerën dhe e humb luftën dhe infektohemi, shansat për të qenë komplikimet, apo hospitalizimet, apo themi mbarimet, themi fatale, janë shumë më të vogla. Te AstraZeneca, do të kisha ndalë të tregoj se është vaksin cila miret në dy doza. Doza e parë dhe e dytë ka një dalim dikun prej 4 deri në 12 javësh. E njëta, më thëmë, pas pranimit të dozës së parë, miret termini për dozën e dytë nga vetë ekipi i vaksinimit. IP, do më thëmë, në mënyrë muskulare, si kur të gjithë vaksinat tjera në krah. Dhe në bas të studimeve klinike, është treguar nga AstraZeneca një efikasitet, apo temi një prevencion me mbi 60%, për të mund të infektohem, që shansat për infekcion varojnë dikun mes 30-40% pas pranimit të vaksinës, ndërsa, sikur që është edhe edhën si edhën, mbi 85% dhe më thënë ullet riziku për hospitalizim apo për forma më të rënda të COVID komplikimeve. Vaksina Pfizer është po ashtu dhe më thënë një RN vaksin, është protein, e kemi edhe të kemi, të këta në gjithë vaksinat të cilët i kemi në shtetin tonë. Kjo preferot, në më thënë, të ipët në prej moshës 16 vjetë e sipër, në thënë është e vetëme vaksin që ipët në moshën 18 vjeqare, po ashtu janë të nevojshme 2 dozat, në afat apo në distansë kohore mes 21 ditëve, po ashtu pas pranimit të dozës së parë në këtë vaksin, miret edhe termini për dozën e dytë të vaksinës, efikasiteti i kësaj vaksinës në bazë të publikimeve, pasit miren dozat, dikun deri në 94% të regohet se ka efikasitet për të prevenuar infekcionin me COVID, ndërsa shansat për të mbaruar dhe më thënë me komplikime më të rënda janë gati se përthoj se 0. Vaksina Sputnik është po ashtu një adenovirus, i cilin brenda dhe më thënë ka genin S, dhe më thënë nga proteina e koronavirusit, ipet dhe më thënë bimoshën 18 vjeqare, po ashtu në 2 doza, edhe kjo dhe më thënë nga doza e parë në të dytën duhet të kalojnë 3 javë, e një tavlen, si kur të vaksinat tjera, dhe më thënë ipet në kram në mënyrë muskulare, dhe pas pranimit të dozës e parë, mire dhe më thënë termini për dozën e dytë. Efikasiteti i kësaj vaksinës është reguar dyku në 91.6%, në thënë mbrojtje nga
mundësia për të infektuar me COVID, ndërsa për format e rënda apo komplikimet e mundshme, dhe më thënë, dykun mendohet se 8% janë mundësit për të infektuar, për pasur, dhe më thënë, dhe një komplikim. Ndërsa Sinopharm vaksina dalon prej këtyne tre vaksinave të tjera, për shkak se ajo nuk është protein i materialit genetik, por është vetë virusi i inaktivizuar. Tënë është e rëndë pak kjo, për të... Se besomni që shpesh herë qytetarët thonë se faktikisht me vetë vaksinën ne smuremi nga virusi. Jo, pra ndaj, thash, nuk po ju ndërprej shumë që të nashqaroni mirë si po tani pak, reagojnë këto vaksinat. Do të ullim nivellin e sqarimit për qenë pak më i kapshëm dhe për gjithë populatën. Të logarisim se vaksina, më thënë, është një kafshë e cila ka mundësi, më thënë, të na atakoj dhe të na bëj dëm. Vaksina, në këtë rast, si kështë është Sinopharmi, të gjitha mundësit, e themi helmja, po dhëmbët e asaj kafshë, më thënë, largohen dhe futet në organizëm. Pra, mundësia për të na bërë dëm, për të na infektuar, kjo vaksin është zero. Komplikimet e cilat mund të ndodhen, apo efektet ansore, janë, dhe më thënë, në përqindje të vogël, se thamë që nuk ka, dhe më thënë, siguria në gjithë i lartë. Pra, dhe më thënë, kjo është virusi vetëm, por pa aftësin për të dhënë, dhe më thënë, do një infekcion. Dhe, trupin, dhe më thënë, këtë vaksin e memoron, këtë virus, formën e ti, e memoron, dhe në rrasë e vjen në kontakt me virusin i cili ka, temi, është agresor, ka dhëmba po helëm, trupi është i gatshëm dhe atë, dhe më thënë, me njëherë e sulmon, temi, e mbron veten dhe nuk e len që ajo të na bëj dëm. Dhe kjo vaksin pashtu preferohet të miret nga mosha 18 vjeçare sipër, janë të nevojshme pashtu 2 doza, nga doza e parë në të dytën nevojitet diku 21 deri në 28 ditë, dhe efikasiteti i kësaj vaksine është treguar diku mbi 80% apo 86% për infekcion, mirë po një vlerë të cilën unë e hasa thotë që efikasiteti për të prevenuar sëmundjet e rënda është 100%. Më thënë, këta janë të gjitha janë këta vaksinat, më thënë, të cilet, apo të dhënat të cilet mundeni t'i gjeni, të gjithë në veçfaqen e Ministrisë së Shëndetësisë. Po, disi kur e ndëgjoj mjekun përmes ekranit, gjithë disi më tepër koncentrojmë dhe faleminderit për këto sharime, nga se me të vërtetë rënde kemi dhe ne ta pranojmë se çfarë po ndodh këtë, e le të mos flasim për më të moshuarit ose ata që nuk mund gjithë të lexojnë apo. Këtë me qëllim, më thënë, e thash vetëm për të treguar se nëse ipet mundësia për të zgjedhë vaksinë, apo nuk ipet mundësia për të zgjedhë vaksinën, cilën do që ta marrin, më thënë, mundësia për të infektuar është e vogël, nësa prevenimi nga komplikime dhe sëmundjet e rënda shifet se gati se është përvojse nërguar. Qka pas vaksinimit, pasi të dëgjojmë edhe anketën e shkurt të ca qytetarëve të realizuar në teren me ekipin e Provitës. Regji? Mora da se bockame, znači prece, pošto rabotam so djece u gradinka, a i su medicinsko lica imam, mora, znači koronava mora da se pomine. Da prebrodime. Tora doza revakcinacije, da. Prvata mi bese loso, da. Dva dena ne bef na rabota, bef na matičen, ispitav krv, bef na internis, dobro, takav. Глава болка има малаксанос. Па сега малку сум оптимист, би требало да ми е подобро. Фала ви многу, имајте убав ден. Зот ни Фадил, камераман, колеги ими, по ју ме картон, ум па картон. Си ви е кјо? Për shkak se unë e kam haruar dokumentin e parë, edhe ma dhanë kartonin, po tash du të bënë do plëtsime atje. Po më rëndësi që e kemi kartonin, do në këtë pasaporta, qka është? Ashtë interesant që unë ishë kam pas kontakt me virusin, gjitha to më ke pa, gjitha i teren, gjitha to levizje, ka dash zotis s'kam pas, po këtë punën e vaksinimit e kom pranu me njerë. E ke pranu t'je miral, bëshka që është shëndecore, parandalim, apo thënë mësak pasosh, si që thënë pa? Jo, ashtë shumë rëndësishme se ne kemi shumë kontakt me njerës, edhe mbajmë përgjithsi, ndoshta mund të jemi edhe pa, si i thojnë asajna, pa simptome dhe të abartim. Unë i kësha apelu të gjithë njerëzit që kanë mundësi edhe kanë fat me hinë rend, që të vaksinohen sepse nuk bëhet kjo vetëm për neve. Ne kemi edhe familje, shkojmë me shok, takohemi me njerëz dhe mund të jemi pa simptome dhe të abartim. Do me dhanë ka pas edhe asi raste, e dimë.
dhe ke kontakte ashtu siç ne profesioni jon apo jo me shumë njerëz ke ndëgjuar mendime të ndryshme rreth vaksinimit e sidomos rreth llojeve të vaksinës. Ti jemi sinqertë vendoset ju vet do të deshët zgjedhit apo thjesht e morat atë vaksin që mjeku a sugjeroj? Si do e kishit komentuar këtë që shumë qytetar po duan vaksin të caktuar? Vaksine nuk mund është me zgjedhë në asë një vend botës, sidomos në këtë kohë pandemis edhe kur është mungesa në prodhim, bota ka shumë njerëz, vaksina ka pak dhe shpërndarja tyre bëhet në bazë të dinamikës edhe nevojave që i kanë shtetet. Unë lexoj shumë, jam aktiv edhe në internet dhe ju kisha thënë gjithë shikuesve tuaj që vaksina është vaksinë. Do me thënë, pa marë parasysh cili emre ka, këtu pak ka të majhë edhe marketingu i kompanive, duke dit edhe njotur mirat punën që bëhet me marketing online, me njerës që paguen, me njerës cilë kanë influencë në internet, po e rëndësishme është që unë e mora Sputnikin edhe pësem shumë sincerisht, në bazë të asaj që kam lezu, vaksina rusë është vaksin klasike. Do me thanë, si kur krejt vaksinat që i marrin fëmija për gripin, gjdo vit vaksinat e fëmijive modifikohen për atë loj gripi dhe vendoset edhe jepet edhe fëmijive. Kështu që nëse ka dikush reakcionet të kësia në 1 milion, një njeri atër për hajri koftë. Ka pas edhe të fëmijit edhe të gjithë njerëzit në janë në 100.000, 150.000. Të këtë reakcione. Nëse konkludojmë, do me thënë vaksina dhe vaksina. Vaksina është vaksin. Vaksina është vaksin. E tash emrim, njëj sikur këto telefonat mobil. Do me thënë, e ka emrin dikush tjetër, dikush e ka Samsung, dikush e ka shto, po shërbimin e kry njëjtë, e thirë njëre në shonë SMS, instalon Viber e tjera e përdor. Do me thënë, vaksina e ka për me të mbrojt, dhe e jep efektin e vetë, në sashe dhe njerë për përseriti, ta shash lufta pak e marketingut. Normal që kompanit që prodhojnë vaksina duhet të përfitojnë diçka. Ta shka ka dikush që është me i fort në marketing dhe i ban dhamë. Më sak do vije kua kur do e kuptojmë se fakt se qfar krejt ka ndodhë se ende është herët me rëndësi është vaksinohemi. Lutëm vaksinohemi, vaksinimi nuk bat për neve, për veti, po bat edhe për kolegët që i takojmë qdo ditë, për njerëzit që i takojmë teren, për familjen, për pleqët, neve duhet, sidomos neve në medium, duhet jemi ata që duhet të promovojmë vaksinimin për shkak se kemi pa raste, kemi qenë edhe për spitale, edhe pëse shumë njerëz sojnë, jo është e vërtet, jo është e vërtet, ta shkarë puna, zakonisht ne në Balkan e kemi, jemi shumë të meqëm. Do më da, japim mendime para ekspertve si që janë Johnson & Johnson, shkolla ma e madhe në Londër, pastaj në Amerikë, do më da, ka ekspert shumë të menqëm në punën e vaksinimit, neve nuk duhet të japim mendime tona, ne duhet të vaksinohemi. Edhe mjekët janë ata të cilët na sugjerojnë një gjëtë të tjetë. Fadil, falim derit. Besoj që ja, kaluan ato minuta që duesh të presish. Dhe pak më të. Faleminderit shumë. Faleminderit, ju uroj shëndet. Ju lutem të vaksinoni. Ne, unë e varova, bile nuk e di tani derisa po kaloj minutat e mia të pushimit, ja, po punoj. Po, është pjesë e funës, po, mirë dihem. Dihem mirë, po. Faleminderit. Suksese. Faleminderit. Pa një kajnë në zdravje. Ta ka dhe. Letjet me shëndet. Ska dilem, por duket si me qenë në mod vaksinimi. Po thonë se çdo vaksin ka efektin e njëjtë, andaj nuk e lodha veten se me cilën vaksin. Duhet të vaksinohemi të gjithë, por është vendim individual. Ja, fra, shikoj së ndëruar patët mundësi të ndiqni edhe mendimin e ca qytetarëve, një ndërta ishte edhe kolegu i në kamerman, edhe pse në medium tjetër, po me gjithatë respekte nda i ti, në dha ca shpjegime, ose thërmë sakt një mendim të vetin rrëtha saj, ndërko që kërkojnë djesë për përkëtimin edhe pse ishte i përkëthyër, dhe me thënë, bashkëbisedu e sja
me që sa ndodhe. Kjo kishte të bëjmë, domethënë, me atë se është motor medicinale, është vaksinuar, ka pas efekte 2 apo 3 ditë me temperaturë edhe, po ja që i ka kaluar shumë shpejt dhe ka marrë dozën e dytë dhe është optimiste se pas dozës së dytë do jetë më e sigurt nga virusi korona. E ne sërish kemi afër të bashkëbiseduar me doktor Bealin, i cili është në studio, mjek familjar dhe po flasim për rëndësinë e kësaj. Kemi edhe ca ide të cilat për shembull do shta ndikojnë, si dhe mos tek mosha më e re për të mosu vakcinuar, një ndërto është se eventualisht mund të shkaktojnë sterilitet tek personat më të rinë. Komenti juaj, doktor. Ose qëfar është ajo pas asaj që dëgjuat edhe nga mjekët, kolegët, po edhe nga qytetar? Unë do të kisha tha një lavdat për kolegun e juaj, se dha shumë informata të mira, dhe me personat e tille kemi shumë let dhe mundeni të mirëni edhe të gjitha rastet do shihni se me personat të tillë kemi kaluar dhe kemi rezultate shumë të mira, qoftë në vaksinime, qoftë në, më thënë, në gjatë trajtimit me COVID-19. Kur përmendi vaksinimit dhe steriliteti, unë këtë e kam dëgjuar vetëm nga pacientët dhe vetëm nga populata. Deri më tani nuk kam hasur në asnjë publikim të vërtetuar se vaksinat munden të lejnë, dhe më thënë, ashtu efekt ansor apo ashtu pasoja. Është një vaksin, themi, e re, është diçka e hershme, por edhe pse është e re, dhe më thënë, ajo ka kaluar disa fazat të testimeve dhe deri më tani nuk ka asë një rast në cilin, më thënë, mund të dokumentohet apo të vërtetohet se këta vaksina mund të lejnë pasoja, një ndërta si kur që flitet edhe besohet shumë se kjo është steriliteti. Më thënë, absolut atë e demantoj, sepse dhe atë e demantoj me dokument, sepse nuk kemi, më thënë, rast të dokumentuar, jo vetëm në Republikën e Maqedonisë së Veriut, por, më thënë, në Republikën e Bosnës. Ja, një shembull, do më thënë, tjetër, për gratë shtatzënë, supozohet mos vaksinohen, sepse ende nuk dihet se si do të ndikon, apo jo, një studimi tjetër, kanë thënë, dhe kemi aty, do më thënë, dhana të cilat i kemi lexuar s'paku deri vonë nga organizata botërore e shëndetësisë, por një gjë të tillë për të rinj nuk e kanë thënë, apo jo? Ashtu i bie kjo? Shihni, te steriliteti kur thatë, më thënë, ne kemi raste të cilët kanë pranuar vaksinën, jo ndoshta në Maqedoni, po kemi, më thënë, edhe kolegë që janë jashtë dhe pas vaksinimit, më thënë, kanë arritur, më thënë, ata të mbesin shtatzën. Do të thotë një teori të cilën ndoshta edhe erëzojmë, edhe pse nuk ka të dokumentuar, erëzojmë këtë tezën se ai mund të lënë, më thënë, sterilitet apo ndonjë pasoj. Te gratë shtatzëne, do të thonë, të gjithë ginekologët, edhe pse thash nuk është, do të thonë, sferime, po e marr të drejtë, sepse është diçka e rëndë për të gjithë. Jo, ne kishim ginekologë, do të thonë, në studio, madje edhe nga Slovenia ishte. Ne po shihim të gjitha rastet, qofshin ato ginekologjike, qofshin raste onkologjike, neurologjike apo cili do specializim, të gjitha, do të thonë, në fund deponon tek miku am dhe ne jemi në kontakt, do të thonë, me të gjitha grupa, qofshin shtatzëne, fëmijë apo të rritur. Nuk preferohet vaksinimi. Ajo të cilën ne kemi tani duke u referuar publikimeve të fundit të Britanisë së Madhe, sepse ato më tepër çuditërisht po miren në këtë ginekologjin, te gratë të cilët janë shtatzane, të cilët kanë qenë të prekura me Covid, është vërejtur një lindje, themi, e parakoshme, apo lindje e fëmive me peshë më të ullët, por nuk është dhenë shkaku dhe mendohet se ajo është bërë tek ato nëna, apo tek ato shtatzane, të cilët kanë zhvilluar simptoma të komplikimeve, apo një fazë, themi, pak më të rëndë të sëmundjes, dhe me qëllim që të bëhet prevenimi dhe të mundësohet, domethënë, aplikimi i terapisë më rigoroze, është bë lindja e parakoshme, që në mundësi, në qofse është parashiku se mund të komplikohet, të mundet të nëna të aplikohet terapia, pa e dëmtuar, domethënë, vetë frytin mrenda, kështu që ende nuk ka të dokumentuar, domethënë, efekte anësore infeksioni në shtatzani. Shtatzanët nuk janë më të rizikuara se personat e tjerë, dhe më thëmë, për të infektuar me COVID. Është një dhënë e cilë a thuët se shtatzanët cilët janë pas moshës 24 vjeqare, 24 javës e kërkoj falje në shtatzani dhe ata të cilët janë para javës e 24, tu ekziston një rezik pak më i madh temi me infekcion. Po zatë matër edhe ilaqe tjera nuk të sugjerohet, normal, vetëm në rrasë po, është në rizikuara. Arsia du të më thëmë kjo ma tepër të tregojnë ginekologët, por mund të imë se shtatzanët janë një të rizikuara për të infektuar me COVID, sikur se personat e tjerë, vaksinimit ato, më thonë, po preferohet që të bëhet pasit të lindin, mirë po për efektet ansore, më thonë, në këtë aspekt, sterilitet, apo pasojat, më thonë, tek frytet, nuk ka ende të dokumentuar.
Doktor, çka pas vaksinimit, me në minutat e fundit mund të thoni gjithçka që ndoshta ju flen në zemër, doni t'u thoni pacientëve, qytetarëve e kështu me radhë. Gjëja e parë që kisha thënë njerëz të sa më tepër thonë të vaksinohemi. Pyetjet janë të shumta nga pacientët, atë që e tham cilën vaksin ta marrim, tham që cila do vaksin të jetë. Është mirë domethënë ato pacientë, sepse kemi edhe grup të rrezikuar, të cilët përdorin terapia të rënda kronike apo kanë sëmundje themi me reaksione alergjike në më shumë barna apo kanë terapi të cilat sjell deri në ulje të imunitetit, ato persona është mirë domethënë të konsultohen me mjek, kryesisht me mjek specialist për të vërtetuar një gjendje e tyre se janë për të vaksinuar apo domethënë duhet domethënë të shkohet me vaksinë e cila do ishte e përzgjedhur për të. A ka personi cili nuk guxon për thjesht kështu shumë shkurt ose ato një pacient që nuk guxon të marrë vaksinë. Shtazanë domethënë nuk preferojnë të vaksinohen. Për këtyre me sëmundje kronike po. Ata të cilët janë me sëmundje kronike zakonisht janë persona të cilët pranojnë terapi antikoagulimi. Antikoagulanse sepse varet shumë terapia dhe diagnoza të cilën ai pacient e ka. Disa sëmundje themi sikur që është tirotoksikoza në fazën akute. Çka i bëj ajo doktor se tani jemi një gjendje ku kemi një çrregullim të gjendrës tiroide. Mm-hmm. Është organi gjendra tiroide dhe ajo është në fazë akute, atëherë mendoj që vaksina nuk duhet të jepet në atë fazë. Personat të cilët janë aktiv me COVID-19 nuk preferohet të vaksinohen, por pas kalimit domethënë të sëmundjes, dikun mes muajit të 3 apo të 6 mjafton të miret një dozë sipas gjithë deri tani të dhënat dhe preferimet e ekspertëve. Pyetjet tjera të cilat i parashtrojnë për vaksinimet janë se a duhet vaksinat e miret një herë do të jemi të mbrojtur për gjithmonë? Kto dishta, domethënë çka pas vaksinimit? Nuk ka ende domethënë të dhëna se sa kohë do të na mbroj vaksina. Mendohet që është vaksinë domethënë temporere, është ajo që do të na mbroj mendohet 6 deri në 1 vjet apo 1 vjet e gjysmë. Ende është duke u bërë, domethënë po 6 muaj mendoj. 6 muaj deri në 1 vjet apo 1 vjet e gjysmë. Po bën ende kërkime për të pasë a do të ketë nevojë përsëri të rivaksinohemi, a do të jetë kjo vaksinë sikur vaksina sezonale që ne marrim kundër gripit apo do të jetë vaksinë e cila domethënë ndoshta mbas marrjes së tij do ta memoroj trupi edhe nuk do të ketë nevojë të vaksinohemi. Të gjitha domethënë këta ngjelet domethënë ekspertëve që të na informojnë, hulumtohet, vaksina ndoshta do sofistikohet edhe më andej, por apeli im është të gjithë qytetarët mos të hamenden të vaksinohen, është në të mirën tonë, është në të mirën e të gjithë njerëzve, t'i kthehemi sa më shpejt jetës normale, pa maska, pa distancë. Apeloj edhe të gjithë ata të cilët e kanë marrë, më thënë, vaksinën dhe dozën e parë dhe dozën e dytë, mos t'a lëshojnë vetën, më thënë, ende të ruajnë distancën, të mbajnë maskat në hapësirat e mbyllura. Një rast konkret që të dy jemi të vaksinuar me dy doza plus me maskë, kemi edhe pse distanca ne kemi. Domethënë jemi të gjithë dhe shpresojmë se shohim një dritë për në bazë të asaj të cilët ne, më thani, e shohim, mendoj që nga shtatori më do të ketë, themi, një lirim pak më të madh të qarkullimit dhe të jetesës, por urojmë që në qoftë se gjithçka shkon sipas planit, nga viti tjetër më t'i kthehemi edhe jetës normale. Në rast se nuk kemi ndonjë përkesim tjetër. Ju faleminderit shumë për këto informacione që ndatë ko edhe pse jeni duke agjeruar, dhe me thonë patët punë ju erdhët në Provita për t'ju gjetur këto, dhe me thonë shikuesve dhe eventualisht për mesmeje pyetjeve të tyre t'ju përgjigjeni. Ishte knasi që kemi në studio? Është gjithmonë knasi që jemi pjesë e këti emisionit, mysafiri juaj posaçërisht. Është gjithmonë kënaqësi ku mundemi të ndihmojmë në të mirë, dhe më thonë, për neve, për rrethin tonë dhe për të gjithë shikuesit e Provitës, po dhe të gjithë pacienteve, dhe më thonë, kudo që janë. Uroj shëndet, uroj, dhe më thonë, që edhe më tej të respektoj masa deri, dhe më thonë, në momentit kur nga instantët përkatëse dhe përgjeset të lirohemi dhe të kthehemi jetës normale. Faleminderit dhe juve. Shikues të nderuar, gjithsesi ju falenderoj dhe juve që qëndruat me ne, vetëm t'ju përkujtoj se në studio bashkë me ne dhe me ju ishte doktor Bear Kamberi, mjek familjar. Unë ju falenderoj që ishit me ne dhe shifemi të hënën ardhshme. Deri atëherë, mirëveç.